Një foto e rallë e emigrantëve politik Skrapalin në Selanik. Pas dështimit të revolucionit të nolit të qërëshorit 1924, Ahmet Zogu këthet nga Jugoslavia dhe në djetor të vitit 1924, indikmuar nga mercenar të huaj, hy në Tiran dhe rimer pushtetin. Në këto kushte, patriotët shqiptar emigruan një ashtë Shqipëris, pas i u dënua nga qeveria e Zogut. Skrapalinët, shkuan bashk në Selanik. I asë i shkruet në një telegram të Ministrisë e Brëndshme të datës 13.4.1935. Informojemi se të arestuarit politik, Riza Cerova, Muqo Kapinova, me ko ndodhen në Selanik. A ti e me datën 94.1935 ka vajtur dhe Ali Korprenska dhe rinte në të qenë e turbalis, që administrohet nga një dervish prej skrapari. Të gjithë janë kesh ekonomikisht. Lutemi të urdhërohet konsuliun në Selanik për t'i patur në në kontrol. Zëvëndës prefekti Elmaz Vila Fotoja e rral është bërë pikërish në këtë kohë. Lartë në këmbë, ndodhet Baki Shafa, i pa identifikuar është numri 2 dhe i treti është Tahir Shafa dhe sështëta. ullur, personi i parë është Riza Meçani, personi i dytë është Nuri Vlusha, personi i tretë është Riza Cerova, personi i katërt është Muço Kapinova, ndryshe i njohur si Bakjasi. Personi i pestë është Riza Hasa dhe personi i gjashtë është Qamil Bubësi. Një foto e rallë.